5 ditë para vizitës së komisionerit për zgjerimin Stefan Fylle në Tiranë dhe mbajtjes së dialogut të nivelit lart, kryeministri Edi Rama i ka bërë thirrje opozitës të bashkohet me qeverinë në përpjekjet që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat. Para deputetëve kryeministri Rama, duke njohur peshën e ekstremistëve në disa prej vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, ka deklaruar se të gjitha përpjekjet e Shqipërisë deri në 23 qershor duhet të fokusohen tek lobimi për statusin, duke theksuar se një opozitë normale duhet kishte agjendë të vetme integrimi. Unë ju them që nëse doni të jepni një kontribut, ju edhe doni, po ju s'dini, se s'dini të bëni asgjë tjetër nga kjo që bëni, është që së bashku të përballojmë së bashku mundësinë reale të një influence politike brenda disa vendeve anëtare që lidhet me zgjedhjet e para të ditëve. Dhe këtu ky parlament sot me këtë do të merren, nëse do ishte i gjithë Parlamenti i Republikës së Shqipërisë. Nëse do ishte i gjithë përfaqësi e popullit shqiptar. Kryeministri ka komentuar për herë të parë edhe dy grevat e urisë që po zhvillohen para kryeministrisë dhe para parlamentit. Ju vini këtu dhe na kërkoni ne që të kemi vëmendje dhe të dialogojmë me ata që i quani trime dhe trimëresha që bëhet flijohen, për këtë keni fjallën ju. E keni fjallën për shefin e pensioneve Gjirokastrës, që i bëri lëmsh gjithë punët atje. Ne maksimumi që mund të bëjmë për atë grevë është thjesht dhe vetëm që ta respektojmë si grevë, po më shumë s'kemi që a bëjmë ne për atë grevë. Do kisha shumë dëshirë të bënim me njëherë. E kam ngarkuar ministrin e Mirëqenies Sociale fillimin e dialogut e me ata që janë aty në çadër. Po përpara se të fillojë dialogu me ata që janë aty në çadër si përndjekur, duhet dalë kryetari i grevës që nuk ka bërë asnjë ditë burg dhe që ka privatizuar treçerekun e ndërtesës si përndjekurve. Kryeministri Rama ka sqaruar se deri tani 1000 është të përndjekur politika në Markës si në partë të dëmshpërblimit dhe në qershor do të marrin paratë edhe 1000 është të përndjekur të tjerë.